Por në Shqipëri, presidenti Bamir Topi deklaroi sot me urdhrin Skënderbeu drejtuesin e lëvizjes antikomuniste Azem Hajdari në 10 vjetorin e vrasjes së tij. Deputeti i Partisë Demokratike, i cili u vra me atentat në shtator të 1998-s, luajti një rol të rëndësishëm gjatë protestave antikomuniste të viteve 90, duke filluar me lëvizjen studentore. Korrespondenti ynë Ilirana Golli njofton nga Tirana. U dhe sinjori lëvizjes antikomuniste shqiptare në fillimin e viteve 90, Azem Hajdari, u dekorua sot nga presidenti Bamir Topi me urdrin Gjergj Kastrioti Skënderbeu në 10 vjetorin e vrasjes së tij. Në një ceremoni solemne, ku morën pjesë drejtuesit më të lartë të shtetit, familjar dhe politikan, presidenti Topi dorëzoi bashkëshortes së deputetit të ndjerë demokrat, Fatmir Hajdari, dekoratën me urdrin Skënderbeu. Azem Hajdari u vlerësua për kontribut të shtuar në lëvizjen demokratike për rrëzimin e diktaturës komuniste, lindjen e pluralizmit politik në Shqipëri dhe futjen e saj në rrugën e zhvillimit demokratik si një nga drejtuesit kryesor të lëvizjes studentore. Bashkëshorti i Azemit, Fatmir Hajdari, falenderoi presidentin dhe kryeministrin për nismën në nderim të zotit Hajdari në emër të familjes. Le të shpej që dhurat e Azemit dhe këtë dekorim i Azemit me rastin e 10 vjetorit për të gjithë demokratët, për të gjithë shqiptarët që të bëjnë të mundur implementimin e mëtejshëm të demokracisë në Shqipëri. Ju falenderoj të gjithë dhe për pjesëmarrje. Faleminderit edhe një. Deputeti i ndjerë Azem Hajdari dhe shoqëruesi i tij humbën jetën mbrëmjen e 12 shtatorit 10 vjet më parë gjatë një atentati me armë zjarri të organizuar nga një grup i gjerë personash në oborrin e selisë qendrore të Partisë Demokratike, atëherë në opozitë. Ky ishte atentati i tretë me armë kundër jetës së tij pas një sulmi në qytetin e Baremcurit dhe një plagosje me revolver në mjediset e parlamentit nga një deputet socialist. Azem Hajdari është organizatori protestave studentore antikomuniste në vjetorin e vitit 1990, të cilat arritën kulmin me heqjen e emrit të diktatorit Enver Hoxha nga Universiteti i Tiranës dhe rrëzimin e monumentit të tij në mes të kryeqytetit. Zoti Hajdari është gjithashtu kryetari i parë i Partisë Demokratike që lindi nga lëvizja antikomuniste e vitit 90 pas një gjysmë shekulli diktature enveriste. Dëshmitar dhe historian kanë vlerësuar guximin dhe vetmohimin e tij për të udhëhequr lëvizjen antikomuniste dhe për të marrë vendime të rëndësishme në çaste të rrezikshme. Me emrin e tij janë të lidhura sipas tyre fillimet e demokracisë shqiptare dhe çdo përpjekje për maturimin e saj. Zoti Hajdari është një nga themeluesit e pluralizmit shqiptar dhe mbeti gjithnjë një deputet i thjeshtë i parlamentit, pa marrë asnjë post shtetëror në katër legjislatura që nga viti 1991 deri kur ndroi jetën në vitin 1998. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.